Jemi në fushën sportive të Bajzës, në Malcinë e Madhe, ku përfillon një aktivitet shumë interesant, ushtuar gazetarit dhe komentatorit i njohur të Malcinë e Madhe, Bashkim Ramekaj. Menduaj Burgen, drejtori i Akademisë së Futbollit të Bajzës, pikërisht kjo akademi që organizon këtë aktivitet shumë interesant. Burgaj, sot në të vërtet, diçka e veçantë për futbollin bajzian. Sot në fushën sportive të Bajzës, Akademia e Bajzës organizon një kupë disësit të veçantë me ato 7 kupat e ma përpashme. Sepse ata kanë kenë kupa për sportistët, futbolistët që kanë lanë zgjurmë në Kastrat, njëkosisht edhe në Komtarën. Kupa e parë për ne që kemë bërë për futbolistët, kanë kupa për Frederik Çepalikun, në vitin 1995, masa ne kena bërë kupë edhe për Selvator Kaqin, të malin Selvator Kaqin, e bajzianin tonë që ish edhe lejtari Komtarës. Dhe kupat të tjera edhe për të ndirin Agren Gjerezi, që janë bërë këtë fushë, nërsa sëtë është diqa e veçantë. Ne, sepse të luash sa duash, por të mos e shkrush dhe të mos e komentosh për mua sa shtë asisër. E bajmë për një gazetar të palollën prej 40 vjetës, edhe si gazetar, edhe si sportist, Bashkim Ramekaj. Ku ne, akademisë tonë dhe gjithë Malcisë Madhe, na ka ardhur mbrapa me bicikletë, në kamë, me motor, me fugon, dhe asnjëherë s'u lodhëm me ne. Kështu që unë kam nerin që mulla rasti për me organizuar kupë për nerë tina. Bukën i përgjithësi, diçka për akademinë, si po funksionon, sepse tradita e Bajzës dhe Malcisë Madhe është në të vërtetë shumë e veçantë. Prej ku kanë dalë shumë futbollistë. Se fundi është edhe Mario Mita, i cili debutoi me super sukses në Kupën e Shqipërisë. Faktikisht futbolli për mua është luajtur në rrethina dhe në fshatra shumë. Vërtet është ajo që thuti. Por edhe sot aktualisht për kësaj akademie ne kemi në Super League që luajnë futboll me Partizanin. Kemi që na luajnë me akademi të ndryshme si me Shkëndin apo me ekipet e Shkodrës, të moshave të ndryshme, ne nuk kemi vetëm deri në 15 vjeç. Dhe puna palosh mbështetja e sponsorëve dhe rinisë të Bajzës së Kastratit ka qenë e pa e pakursyshme për ne. Kështu që për mua sot nuk mund të rri për pa të falendruar edhe ty Zoti Gac, si gazetar sportiv, që na ke njek dhe na ke evidentuar shumë neshje tonat gjatë karierës tonë. Konkretisht, kupa sot, sa ekipe marrin pjesë dhe si duket e cilësia, rivaliteti? Sot në Kupën Bashkim Ramekaj marrin pjesë 4 ekipe: Ada e Velipojës, Arra e Madhe, Veleçiku dhe neve në organizator Bajsa. Për mua është një aktivitet shumë i bukur. Kam nadi që edhe për ju si gazetar ju bjen si organizimi, ju bjen si loja bukur që përshvillojnë këta fëmi, megjithëse janë kushtet njëra, se temperaturat bëjnë punë në vetë. Por për mua është një aktivitet shumë i bukur, që duhet vazhdojnë, gjithin vazhdojnë si për të kujtuar lojtarë, sportista që të cilë kanë lanë zhurmë dhe kanë kontribuar për këtë sport. Burgaj, përgjime për të aktivitet dhe suksesën të ardhme. Falënderës për tek dhe tjene shumë një njësë edhe ty për punën që ke bërë për lirë. Falënderit.